Përshëndetje të gjithëve dhe mirësevini tek një tjetër episod I Peak of You. Today, we're going to talk about one of the most fascinating creatures on the planet, and the creatures that seem to still not get it. Or in other words, we're going to talk about women and men. Më saktësisht, do flasim për djemtë dhe vajzat, edhe të vërtetat dhe mitet rreth tyre, lidhjeve e tjerë. Kështu që nëse dikush nuk do të dëgjojë që masia ka rëndësi, mund ta kaloni këtë episod. Shihemi të episodi tjetër ku do flasim për durimin. Ndërsa ju të tjerët që s'doni me dhanë veten, na ndiqni dhe mbas edhe ju veni re ose kuptoni disa gjëra që mbas nuk I dinit, si për shembull, a është e vërtetë apo jo që vajzat shumicën e rasteve bëjnë demek, ose për ne djemta, është e vërtetë apo jo që jena shumë zan kur nuk përgjigjna. So basically questions that for many of us that dealt with life without the internet, ask them by saying, I'm asking for a friend. And well, unless you were an introvert with a very small circle of friends, and then that friend probably knows all your other friends, so you can't use that. In that case, you would go, I'm asking for my sister's boyfriend. But then again, if you don't have a sister, then that obviously can't be a problem. But in those cases, you would have said, for example, I heard it from my neighbor. Unless the friend you asked in the beginning is also your neighbor. In that situation, you're just fudged. You just have to go through your days with that question and 100 that follow it bouncing in your head. And then you hear myths about it until you catch two strangers talking about it behind you in the bus. But then you missed most of it because you're pretending you're not paying attention. Because of course, why would you, right? And so you end up missing it. And then you find yourself catching that bus every day, hoping you're going to catch those two strangers again talking about cupping one more time, but you just don't. So basically, what we're going to talk about today is questions that you probably pretended you don't need to know a while ago, and then you probably asked Google once you got a phone. Unë pyetja gjazën e gazetave. Derisa pash se ata nuk ndryshojnë, edhe kishim të njëjtin gjagj gazetash për rreth 15 vjet, edhe përfunoi të jeti vetëm një person që më I din tana gjanat merrnë jashtë. Gjithsesi, do nisim pikërisht tek telefoni, ose më saktësisht te Instagram pa akoma se ka punë, ose ndoshta nuk I ka shkruar mesazhi. Jo gjën. E ka pa. I ka shkruar. Te tana I kanë shkruar. Edhe nuk I di se pse duhet me sqaru këtë rrenën, po kjo rrena që nuk e kam pa, nuk funksionon. Ma, tash që është Instagrami dhe TikToku që nuk lejnë me e qu kokën për telefonit. Vezi me zi ka funksionu atëherë kur ishte e besueshme që njerëzit kishin një jetë jashtë rrjeteve sociale, jashtë telefonit. Që sot, e më vonë që ta kemi parasysh gjithë, telekomunikimi funksionon gjithmonë. Nuk është me buton, nuk është se fikët e nezet sa herë nuk përgjigjen ty. E ndoshta kjo po ju shpjegon shumë gjëra të tjerëve që ju ndërprit muhabeti se I bjen linja. Sta ka linja, shpirt. Ta ka I kja. Unë nuk I di të një fëmijë djalë që nuk përgjigjet kur I intereson dikush. Ne, mos u të përgjigj telefonit se I na të zanë? Ne japim makinës kur I në telefon me ty, tu pa kripton, ndërkohë që lidhim audion për me vu playlistën ton, edhe kur e dim se kush ato kalu, japim vetes mundësi me bani. Ose vajzat. Për dike që ju pëlqen, I gjajnë se kanë pas zysh në klasë të parë, jo ma me ju përgjigj. Edhe bile, I kanë bloku ishet për para se me I gjetë. Po, I ka gjetë ishet, edhe ma vonë, I ka bloku. Edhe I ka shtu të lista e njerëzve që ka I na. Ke parasysh atë listën që e kena të tanë, që vetëm shtohet në hiqet e zjarës o poshtë. Brings me to my next truth, which is that you cannot hide anything from a woman. No, dude. Trust me, you can't. Women are like CIA spies, but without the emotional control, I feel like, which is the worst type of combo. All those tea parties were a cover-up, I feel like, for spy school. They're spies. Man, they're spies. Think about it. It would make sense. Why else would you just gather around the table and pretend you're having fun eating fake food, unless there's something behind it? Like when he says that everyone had to go out means that she hung out with him and probably two others after work, right? Because where's the thrill? No child ever loves sitting on a table and eating, not even when there's real food involved. And you might say, well, my girlfriend is bad with phones, so I'm in the clear. You're not in the clear, you're so fussed actually, because your girlfriend just asked her friends to help her out, which means you probably have
2 more detectives in your case. And if your girlfriend might have missed those comments between you and your ex on that high school picture that your friend from high school has, they didn't. Dhe kjo me sjell tek njëti tjetër që ishat ose exet nuk mund të qëndrojnë në kontakt me njëri tjetrin sepse është një tradhti kundrejt partnerit. Unë besoj se këto limite vendosen mes partnerëve, se nëse ti agj nuk e ke problem me tanë se me ke mundesh me nejtë, me ke nuk mundesh me taku. Okej, po gjithmonë me s'mundesh me fol me ishet hapet lista. E ma nej shto shoqja gjimnazit se ka ndryshu, nuk është maja si ka kenë, futet në vonë komshia katin dytë, se në ka pasin a gjithmonë, po futet tjonë, kolegja punës, se është kolegja punës, shoqja motres, shqitja dyqanit lagjes, kamerierja, dashura e shokut, vajzatezes, katrujnë e autobusit, shoqës ngusht, shoqja tjetër, edhe shoqja mamit. No. I give you 2 people max, you give them the same, and we're even. Po, a nuk t'inglon një fije që sharake, që je aty me personin e jetë, tanë ditën të pufën e duni, të thanë, se shumë duhet, sot ma shumë boto, nuk e më hanë syni për kërken, përveç isheve, aty me nuk lirot me qut. Dhe me thanë, ata janë rana, se të një botë ku ka kryesa si Jared Leto e Charlize Theron që ecin nërnejnë njëkohësisht. Edhe ato s'ta hanë synin, po veç bardhi i lezës, s'ban me llogarit, se a i ta han? Ran me karamele zana, se si fillim, syni për këta 2 i han gjithkuj. Shkencërisht të provume, s'ka në ti kush bjen, syni do të hajnë. Kërë që në qose i futesh valës me hien se me ketu këty, ma mirë mos i fut hiq, se kanë me talan kangën për gjys, e maron valën vetëm i saj, nuk dele verdia. Që për një atë zgjidhje, kujt me i folë, kujt mos me i folë, është personale, çdo njeriu. Se jo të detyrojnë të harrosh me zor, se nuk mundesh me i dhanë vetit anorizëm. Nuk i të pajqin vitrinat, që është jeta jote. Që për mu, nuk ka shumë rëndësi që është. Nga njëherë mënyra më e mirë për me hecë përpara është me pranu të kalume. Që duhet mësona të japim fije vetës më shumë vetbesim. But what about exes you moved on from? Those exes, many times try coming back for seconds. And although the store has closed, you can't really leave a hungry soul looking at you out of the window like, feed me. You can't. Yeah, you can. Why didn't you eat when the store was open? Now that I closed, now you realize that you like the menu? No. Do you even know how hard it was to freaking clean everything and take out all the trash? Do you know? No, dear. No, you can go check another store, change diet. I don't care what you do. This shop, this one has closed. Njerëzit ndryshojnë, pse mos me I dhani mundësi ty? Well, there's another myth for you, because they definitely don't. But even if they did, what is this, like a Super Mario game that you can try again and again after the game is over? No, you missed the mushrooms, you didn't care about the points, and now you lost. You're done. What, you're going another round just hoping that you all of a sudden now are a game master? No, you sucked. Bye Mario, it's Luigi's turn. Yeah, the toxic ones. Dhe kjo më sjell tek e vërteta tjetër rreth isheve. Këtyne tipeve të isheve, tipeve që ti ke vendos me au vu kapakun, po s'ka rëndësi se kthehen prap njëtën tane, s'lënërhat nishën, e din s'ka burra si het qafet. Pak shumë si zgjebja, e din, që pavarësisht se sa dole kujdes thu që ban. Zotën s'di gjafin kapi, po kujdes kam ba, nuk di. Normal që të kapi, ku të rrëthosh vetëm me truina, dolu këtë, moju sa du, se ka për të kap. Ashtu është edhe puna këtyne isheve. Zakonisht, këta lloj ishesh kthehen vetëm kur jeta aty në po shkon keq pa ty. Tin? Dhe faleminderit, e vlerësoj që menove për mu, me më sjell këqia, e vlerësoj shumë, po mos më rakos, se është jeta si ka menuar me po ata punë. Para teja, është kam lënë asaj me më sjell këqia. E se si më duket tash me fillu me pranu të këqia për teja, se ka shumë vjet që merrem me te. Po gjithsesi, për dikën tjetër para me, ndoshta ka vënë ai tjetër për budalli që tuja, se këtu amush. Si tha? Nuk ta mush kush venin tem? Po kur them ose mallësia ka rëndësi. So let's talk about it. Size doesn't matter. Wow, that was rude. That was so rude. I mean, first off, it was a rhetorical question. I mean, of course, size matters. It's like saying that
The Olympic bong, it sounds the same if you hit it with like a random stick you find on the street. Obviously not. And second, there's no need to be mean about it. We don't discriminate. Dhe kjo na sjell tek miti tjetër që është se seksi nuk ka shumë rëndësinë në lidhje nëse ka dashuri të mjaftueshme. Qa, nuk mund të më thënë fjalën seks? Okej, marrëdhëniet seksuale. A i bie ziles apo jo, nuk ka rëndësi. Kja rrana tjetër aq. S'di pas ka rëndësi zilja birë. Zilja ka pasur rëndësi gjithmonë. Qysh në shkollë, bile ka pasur rëndësi ma shumë zilja se sa mësimi gjatë shkollës. Ta sigurojun se kur nuk bite zilja, u nervozoshin tetan, male i vogël. Ma vonë, se si i bjen ziles ai tjetri, që duhet ty molla, a zilja jeme. Leni njerëzit i bin zilës si dojnë, zilën teme, e rregulla jon, ti prekupo për zilën tane. Kështu që mos i prish këngën tjerëve. Skepse detyron sot kërken me ra zile si nuk i pëlqen. Është 2022-shi, mileti ka drejta. Du me ra e ziles tjetër, më zëtni. Du me ra e ziles tjetër dhe du me ra e shto. Shpun ke ti, bjeri e të knop zemra, birë. Bjeri e të knop zemra. Because we all have seen that music and musicals are better when you let people play with whatever bell they prefer. And ring it however they like it, to the tune of their own voice. So what I can tell you is go outside and ring those bells. Ring them good, ring them till dawn. Ring them as many times as you want, because that is the only way you find the symphony that is right for your life. Ky ishte edhe episodi ynë për sot. Shihemi herën që vjen. Mirupafshim. Thank you, see you next time. Jo, prit. Nuk u përgjigjem pyetje sa bajnë të mek vajzat apo jo. They do? How can you tell? E po tash si më ta thënë ty. Në qoftë e një gjën zilen e akoma nuk arrin me dallu a është live apo a është regjistrim, ke nevojë për praktik. Ke nevojë për ma shumë praktik. This is all we had prepared for our show. Thank you so much for watching. See you next time.